Shëbaja nuk bon një politikë të jashme uh, individuale thjesht për Shqiprin dhe sekretari do të kaloj kohën e ti vetëm për diskutuar reformën drejtsia, po do të vinë në Shqipri nga mënio për diskutuar reformën drejtsia po bërona e timit. Êshtë pak nivel shumë i lartë për të marrë rrugën dhe për të ardhur për diskutuar vetëm të dy elementet reformës në uh, bitë gjitha Shqipëria naturisht është një vënd të rëndësishën për Shëban, por gjithë një vënd për e 3 milion panonës nuk përbën një rëndësit të veçanë, se që mund të ishte për shumë Meksika, apo diku një vënd tjetër që do të ishte shumë afer. Pika kërësore për mua është lufta kundër terrorismit dhe situata e refugjatve nga Siria drejtë Europës, që është e mujajdinve, dhe pikë shumë e rëndësishme për mua që do të ngulli këm sekretari Kerry, do tjetë edhe qështja e oligarkis politike dhe lufta kundër krimit organizuar, sipse shqiptarët vazhdojnë të jenë problem i madhë mafja shqiptare përsa i përket traficjeve të ndryshme dhe ka kryuar shqecime në qarqet saktuara. Kam ka përshtypin që Zotë i Keri, me kryoj përshtypin që Zotë Keri e njefë Shqiprin shumë shumë më shumë se sa ne mendojmë që a i në njefë, Ndo është edhe përshka këtë kablove që a i merë gjithë ditë nga, nga ambasat Amerikane dhe nga ajo që farë ndodhë në Shqipëri, dhe pati një loj skepticizmi të themi të përmbajtur, kur uh, a nuk është se shprejo një optimizm të theksuar për marsin. A i në, në, nëse do tishtë optimiz, do thoshte po, muaj mars është vërtet një muaj rëndësishim dhe është një shansë që të gjitha paret mund të ashfridzojnë. Pra a i ju shmak kornizës kohore duke lën, lën fush veprimi faktorve politik të brëndshëm për të parë edhe një herë se sa ata janë në gjendje për të përmbushur përëntimet që japin. Pikrish kë vizit cilë atë uh, linjën e vazhdushme të shtetë bashkuarë të Amerikës si garantu si aliancës euroatlantike rreth Shqipëris dhe popullit Shqiptar. Një miqësi e vazhdushme, një vënd të antari NATO-s, i cili i takon përëndimit dhe në të gjitha uh, ndryshimet djo strategike të mundshme nga influencat e fuqive rajonale si Rusia, Turqia, vëndet të tjera, Shqipëria do të mbetet partneri ju në kërësorë. Dhe kjo ishte dhe vizita, kjo ishte dhe mënyra dhe gjuat diplomatike e sekretarit Keri, i cili në shdo rast edhe mesajet i përcoli me një gju tepër të bukur diplomatike. Zoti Keri, për mendimin tim, ka thënë që Shqipëria është në kryërin e reformave demokratike, sigurisht nuk është monopoli i një grupi njerëzish, aqë më tepër për problematikën e demokracisë në Shqipërië, është do gjë është hapur, janë partit politike në sistemi parlamentar shqiptar që do të bëjnë të mundur kryrën e në këtyre reformave, po alternativa në qofë një parë nuk arin të bëj, është pala tjetër që është e gashme për të bërë. Për që farë me se do të mbahet mëndë vizita e sekretarit kërri? Pa tjetër për që e kampit kampi të shrafë. Bashpunimin Atlantik, që pra në Balkan që do të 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 rusin të Apo edhe qështje në isisit ju për mëndët? A zë që nga për agenda lokale nuk do të matë mëndë nga e që tha gjeri, më ndonë. Agenda lokale të garantoj që do vazhdoj tjetë problem edhe kur të vi sekretari i arshëm i shtetit. Besoj ju kujtojt edhe dita kur e zonja Clinton, që ndrojt pak më gjatë në, në Tiran, edhe atërë për të një datë gjevo folë, për shtetë ligjore, për këtë, për reforma, vazhdojnë, zjedhe të lira, etc.